Mospërputhja shpeshherë me studimeve të kryera dhe punës që bëhet në të vërtetë është bërë mjaft e zakonshme në Shqipëri, duke prekur dhe institucionet shtetërore. Në një aktivitet mes IKMT-s dhe Inspektoratit të Përgjithshëm, kreu i këtij të fundit Dashnor Sula paralajmëroi riformatim të gjithë burimeve njerëzore për ata që kanë për detyrë të garantojnë sigurinë në ndërtim. Me gjithë respektin që kanë për juristët, me gjithë respektin duke qenë dhe vetë jurist, por nuk mund të shkojë, nuk mund të jetë e qartë që 95% të trupës të jenë jurist dhe 5% më pak të jenë inxhinier. Duhet që ne të kemi profesionistë të fushës caktuar të inxhinierëve, duke pat parasysh ndërtimin dhe inxhinierët e tjerë. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Sula gjithashtu shpreh se po punohet për ndërtimin e një portali të ri të institucionit ku synohet transparencë më lart për të gjitha grupet e interesit. Ne jemi duke përgatitur si Inspektorati i Përgjithshëm dhe në harmonizim dhe në bashkëpunim të ngushtë me Inspektoratin Qendror të IKMT-s dhe të gjithë inspektoratët qendror të Republikës së Shqipërisë, do brenda një viti do përfundoj digitalizimi i gjithë sistemit. Pra nuk do të kemi më të fragmentarizuar inspektime që i pëlqen fytyra ime apo një personi tjetër dhe të bëhet një inspektim i tillë. Zero. Në bazë të indikatorëve të rrezikut të sistemit, i cili nxjerr ku është rreziku më i lartë, duhet që të kontrollohet dhe inspektohen ato subjekte. Nga ana tjetër, kreu i IKMT-s Afrim Qendro theksoi se fokusi i kontrolleve në ndërtim do të jetë parandalimi i ndërtimeve jashtë standardeve dhe ndëshkimi me zero tolerancë për të gjithë subjektet. Synimi im, po dhe synimi i qeverisë në bashkëpunim me Inspektoratin Qendror është që ne ta kthejmë këtë inspektoriat në një inspektoriat thellësisht me karakter inxhinierik, i cili si synim primar ka ndëshkimin jo ndëshkim, më fani, por parandalimin dhe kontrollin e gjitha elementeve në ndërtim, në pyje dhe në mjedis. Afrim Qendro u ndal tek një bashkëpunim mes Universitetit të Inxhinierisë së Ndërtimit dhe Universitetit Bujqësor për përgatitjen e profesionistëve që do të bëhen pjesë e institucionit.